A tu e com o filói de se chegar. De cuido para mim, é de cuido para queres. E a tatuna a morancorre é tão drusme. Pia se pandas me itas, a xoxeria. Se nes da escola, é da escola antônio, calo é tão drusme da xoxeris. E de cus, madia no co a se da nha xoque te vetam. Kemi për të rastet të tila, që ekzistojnë tipat të ndryshëm, duke filluar nga mendjem dhejnët e deri tek tipat e urt, të cilën shpesher janë shënjes rebulizueze. Ne të gjithë jemi njësoj, por edhe të ndryshëm në të njëjtën kohë. Nga njëherë, dëshira për të rënë në sy të shoqërisë, na shtyn të bëjmë gjëra shumë të këqija. Bullizues, bullizëm dhe frikë. Mund të marrësh titullin bullizues, por pas këtij emri fshihen fjalë për krase, si i më i furti, bravo, kështu veprojnë burrat, e fjalë të tjera si këtu të thëna nga persona që nuk e kanë idenë se çdo të thot burrëria. U inspiruam për ta bërë këtë film nga vetjeta e përditshme, duke shtruar para jush historinë e Nushës, një vajze të bullizuar, e cila në një kohë kur duhet të ishte e përkrahur nga të tjerët, dhe përkrahur nga familia e saj, ajo e gjendet në një situatë shumë të vështirë, ku miqët e saj e bullizojnë, dhe ajo për herë është shënjes të rebullizimit. Jo vetëm në objektet shkollore, por edhe jashtë saj. Nusha, ndonjëherë, nuk ka vullnet as të mësoj, as të vinë në shkollë, e as të jetoj. Shkaku, bullizimi, i cila është një dikuri shumë e përhapur në vendin tonë. Për më tej, po ju lëmë filmin, dhe shpresoj që mesazhi ynë të përhapet. Përshëndetje. Ju ka e të bindash? Falun da puna. Da puna. Keni?
Mira, dole mă dă la să fărie pentru că faci un jicios. Vreau să rești la dole mă dă. Eu? Să mă ră? Eu știu în plinție. Știu că nu mai bine mă dă. Ce ai urmă, doctor? Veți face în domnul meu de zonă. O vei pune la plan de ștăriși, pa. Ce ai făcut în domnul meu? În domnul meu, că am fost mai scumpă în Italia 8. Me dojnë para kërkojnë ajë. Jetë i lejutin.
edhe motër edhe pre. Po tëmë për hirë të fundit, ka peqonte në shkën klasë mësë, edhe kime po që kime bo dikushi. Qka nëse së ndreqët, motër? Qka nëse apet njëtë ma bojnë? Gjithë shka e po në zhidhje, gjithë shka ka më ndreqë, shkën klasë. Ajë, së qepë shkëj. Qe, edhe ka rritë ka të më ka fajtë. Qe. Qa t'ja ku po ta me shku që t'pash për qatë arkitekturi, qatë projekt që kum pos? Po, i te pun? O, më në fund. A dje që t'kam zisha që soherë më ka rëfuzu e kështë? Më në fund e pranur. Këm ka rëfuzu e ne? Mas dy vjetë, a përshë që kemë vëtra jote? Ka me pos në krye qëtet, kompleksin e vetë që dhe ku është proni. A t'këm ka rëfuzu që kime arrit? A t'këm ka rëfuzu? A ndje shumë vëtra. E herë ti që shka gjove, që a bone? Mirë, dhe ne po ta punë që të zyrja. Që po kallër? Mirë. Dhe nëzonë të atash? Dhe nëzonë të veç një kjasë më kamit. Veç një kjasë? Ma shumë e klienë ta. Që shumë kinë, apo kom probleme së atër? Këtë gja. Që t'i vëmë utër, që shka është t'ka zu edhe këtu. Fanë njerë. Përshë që nuk u doshtë kur mu dërzu. Pavarësirë gjithë shka, u doshtë me bashdu. E da përshë e këa rritë. Folti e më utër, gjithë shka që ku bo, gjithë shka. Mas di vite ku e kom milionere dhe kejtë hokojë. As për qofër. As për qofër. Vodre, e ma e mira. Dhe kështu, gjithë shka mori në rjetë të re. Ky film u bazua në mira ngjarje të vërteta, rrethbullizmit. Dhe çdo ditë më tepër, kjo dukuri po rritet. Andaj me këtë film, shpresoj të kemi përhapur mesazhin. Që është në një shkollë digital, e kemi pojtë vetë një sport shkollë, nukaj ka që një filipje, ku më nga me thonë, e një për David ka ka gjopë, a i ka kërku për një një për të, edhe vedo që në shumë një konë të mirë atë një kërku, se të kërra, po për shkat lindje dhe për përhatë të lindje, edhe njëna që nuk rosë ka përshëta, në një kam dërgu. Pastaj më ka kështu në mandu vete që kam i kështu, po të është në mandu pare, jo më ka të mandu të zone. Po në kom në me i nërgu, më të më rëndu të vetëm për shkën të ati, po ka që në mandu dhe. Pas një kohë e kom të regu dhe familje të me ka kuptu vetëre, më me, edhe aj e ka kuptu që e din familja më frikës
shumë të edhin edhe mami nga jam, edhe më halon që sa të edhin, unë vin ato që ondra edhe persona që në mëjnë më kërcënu për atëta. Më thonë për jume në kam një bëdo tomben, kom janë që mami jes tome, edhe me bërë shantajë më ato sajnë që kam bërë. Jem prej pishman për aqja që kom bërë, po edhe më kam su shumë, edhe më ka bërë shumë. Prej e bubën, problemi jam më të mësuë është kohë shëqinja. Fakti që me shëqinjë të moshë edhe prapë në kohë me jam me anësh. Edhe të fabulizu me është edhe për gabimin më të bubën kemë. Po tash më ka bërë kjeri të tëftë me anë social e ma dikullonë me në mjetë. Depresionin ka bërë shumë keqë. Reja dhe kurohë për kreditën. Ose nuk haja heqë, ose e të vresha në dëshime. Për vresha me një betën, vresha të në toksike, e vresha të një. Bile një samë të sigurë. E shërë e me konsumë të mërë. A më vëndë e asë, po më të bëjke mirë, e më një shërë më dhe më e përshë. Mas një kohë, e poshtë që të një e jam të këtike, dhe është dëshin e të një të gjë. E dëshat të të këmëram atë, po prapë dëshat të hinë në shtyra. Ta një filloj në të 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 për e bimë cigare, e është një ashtyrë më shëmë që unës me kam pjesë të cigare. Po ata në të dishe se për shkatë kime në një nështë. Tu ka një kohë, tu ba një e me i tëmë, tu mos ju besë të shëmë, se sekretet e mija i përdërshën të ndërbija. E të nisë shire me tjerë të të gjendu. Si më konë për së një keqë, asë nuk janë, s'ko ndashtë për tjerë dhe një po keqë. Se kom gjithku kërka, veç kom beshtu shesë në tjene. Kom kalu shumë, a më diçka të tja fojtë i vetën, është e kom të ndu me amor vetën tjetër, pra prindë të tamë. Në mështë. Kura jo më mojke kravë në mundë, e unë të deshë në më gjithë poshtë, e aja në moment të kojtë, e të e shukojtë. Qyshja dhe jo më vetit të të tëmë, e qyshja shto një më familje në tëmë, të gjithë tëmë. Në dhe mi të shkullë në nasme, Bude rëgu prea të shëtunje, e me ndishu i një të ta. E në ashtu të kanëta, po në ashtu. Me e kukë e që kam pas trauma të ndërshme, do të kam kanë shkaptu e dhe të fitë të ndërshme të vizë e të ndërshme, që i kam bëjtë një. Do të thamë ki kjo ka do të për problemet e që i të pas me dhe probleme ndryshme, për shambull, nuk kemi formë në anketë në më gjallë të familje, e me ka pasur në gëllitë të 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 shumë të për ambandë të familjes. Në kam ka të gjallë ndryshme, e me ka shumë të takë traumat ndryshme, se dhe me ka kërështë me mja kështë një njerëzve përbësu në rejtë një nëmë. E me nëse dikush ka më ngërë, për të më të mos pike, dhe me se dikush ka më ngërë di, të kretë në stina. Por kitë të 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 trauma më ka bo një masë furt, edhe masë për gjatë shumë, edhe masë për gajtë të mërinë më kumë. Po ashtë me njerë në program më shatarë të mi, e kur të shuftë që në ashtë të ndi kërë që i ljubër. Kam që të pojtë me një gjallë,
që është në një shkollë militare, e kemi pojë dhe në sport shkollë. Nukaj e përgjë një tipje, ku më në më thonë, e një për deri të ka gjallë. A i ka kërku për një një e të edhe vedo që në shumë një konë të mirë atë një kërku, se dukura, po për shkat lidje dhe për përhatë të lidje, edhe njëna që nuk ose atë përshën, në një kam dhe ku. Pas taj, më ka kërku të në